përsëri bashkë, flasim për shëndetin në këto momente zonja dhe zotërinj, sepse duke parë pak të dhënat dhe statistikat e Instatit për vitin 2025, numri përgjithshëm i vdekjeve në Shqipëri ka rënë, por numri i vdekjeve që lidhen me sëmundjet endokrine është rritur me 15.3% dhe dominon këtu diabeti dhe komplikacionet e tij. Për këtë arsye, jam me mjekën endokrinologe, se gjithmonë pak e më rivështirë për të shqiptuar, Blertina Dyrmishi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vini. Mirë se u gjej. Duke i lexuar këto shifra, 15.3% që flasin për rritjet numrit të vdekurve në vendin tonë nga sëmundjet endokrine, çfarë duhet kuptojmë? Si duhet i përkthejmë në këto shifra? Vdekshmëria e lidhur me sëmundjet endokrine në fakt është e lidhur kryesisht me sindromin metabolik edhe me diabetin. Për fat të mirë, vdekshmëritë e lidhur me sëmundshmëritë të tjera endokrine të tipit të tiroides, të problemeve të tjera tona, është pothuajse në të njëjtën nivel, por ka një trend në rritje për diabetin në Shqipëri, ashtu sikurse edhe në botë. Dhe absolutisht që lidhet edhe me rritjen e jetëgjatësisë së popullatës dhe sigurisht që duke qenë që është rritur jetëgjatësia e popullatës, automatikisht do kesh më shumë persona që do jenë edhe me sëmundje kronike, ndër të tjera është edhe diabeti dhe sindromi metabolik. Dhe kjo shpjegon edhe rritjen e shifrave. Shifrat në të gjithë botën i kanë kaluar parashikimet që thuheshin gati 20 vite më përpara. Nëse 20 vite më përpara mendoj që do ishin rrotull 250-300 milion në të gjithë botën persona me diabet, aktualisht, sipas të dhënave të IDF-s, janë rreth 538 milion në të gjithë botën, është pothuajse dyfishuar shifra që mendoj më përpara, dhe mendohet që drejt viteve 2050 do shkojë edhe drejt 800 milion, mbi 800 milion. Është rritur incidenca, aktualisht jemi në çdo një tek adultët nga 20 deri në 79 vjeç, shifrat janë në çdo 9 persona një është me diabet. Po ku qëndron vendi jon? Po të shohësh statistikat, ato që janë ndërmjet IDF-s faktikisht, mendohet që tek ne prevalenca shkon tek gati 11% të popullatës adulte të jetë me diabet. 11%? Dhe për më tepër, ajo që është shqetësuese është që mbi gjysma nuk e dinë që janë me diabet. Gjë që tregon që duhet të shtojnë patjetër kontrollet. Dhe e vështirësojnë, le të themi, prognozën e tyre, duke qenë se nuk patjetër, është një sëmundje e rëndësishme me komplikacione të rëndësishme kronike. Vdekshmëritë të lidhura me komplikacionet akute të diabetit në ditët e sotme pothuajse janë minimizuar, për fat të mirë, duke qenë që kemi më shumë mundësira për t'i trajtuar, ka më shumë informacion në stafin mjekësor, diagnostikohen më shpejt. Problemi është i komplikacioneve kronike. Komplikacionet kronike të diabetit, kryesisht sëmundjet e zemrës, goditjet në tru, sëmundjet e veshkave, kama diabetike, ato që edhe shtojnë edhe morbilitetin edhe mortalitetin, që do të thotë edhe cilësinë e jetës, edhe gjatësinë e jetës në vazhdimsi tek personat që janë me diabet, për më tepër që duke qenë që gati gjysma nuk e dikan që janë me diabet, atëherë ka plot raste në cilat diagnostikohen tashmë në kushtet e komplikacioneve. Kur e kuptojnë? Rastësisht? Nga një testim i rastësishëm apo? Po kjo është arsyeja që pse i kushtohet kaq shumë rëndësi diabetit dhe thuhet që duhet të bëjnë një matje e glicemisë në gisht, vërtet nuk vën diagnozë, por është për të ditur kam apo s'kam diabet praktikisht, sepse në stadiet është kaq e thjeshtë. Është fare e thjeshtë. Është vetëm 5 sekonda ka. Vetëm 5 sekonda për të ditur që kemi apo s'kemi diabet dhe për më tepër për të theksuar për diabeti sigurisht që ka shenja, por në stadiet e parë është i heshtur. Dhe kjo është ajo që ne duhet i kushtojmë rëndësi. Në atë moment kur ne kemi diabetin, por praktikisht mungojnë shenjat klinike dhe prandaj dhe diagnostikimi i hershëm ka shumë rëndësi në mënyrë të tillë që të mundsojmë parandalimin apo trajtimin në kohë të komplikacioneve. Po, dhe me që jemi këtu, si e kuptojmë që jemi të prekur nga diabeti i tipit 1? Diabeti tipit 1, sepse janë, pothuajse 3 janë diabetet kryesore. Diabeti tipit ka të bëjë me mekanizmin e mënyrës pse shfaqet diabeti. Diabeti tipit 1 është kryesisht i fëmijëve, adoleshentëve, por mund të ndodhi dhe të rriturit. Ndodh kur organizmi jonë është kryesisht i patologjisë autoimune, kryesisht, po jo vetëm, kur organizmi jonë shkatron gati 90% të vetvetes, të pankreasit, në qelizave beta që prodhojnë insulin, dhe në diabetin tip 1, ardhja e diabetit është e furishme. Brenda një muaj humbet në mënyrë progresive funksioni pankreasit dhe sigurisht që personat me diabet tip 1, mos të harrojmë që mund të preki dhe fëmijët, prek çdo mosh, diabeti prek çdo mosh. Dyshi është më shumë i të rriturve, i adultëve, i të moshuarve,
shfaqen edhe shenjat që janë klasike, etja e shtuar, urinimi i shtuar, rënja në peshë, Këtu do dilja pak pra, se e kuptojmë dot ne me shenja që na jep Po, trupi patjetër, apo në diabetit tip 1 gjithmonë ka shenja, sepse duke qenë që funksioni bie dhe ne, domethënë, nuk kemi më atë hormon që na rregullon nivelin e glukozës në gjak, shifrat e glicemisë rriten shumë herë më shumë se norma në momentin e diagnostikimit. Nëse norma esëll është 70 në 110, e këta persona ne i gjejmë në shifra 300, 400, dhe në këtë stad sigurisht që në këtë stad ka shenja, sepse fillon, domethënë, bie në peshë, je shumë i lodhur, ke etje të shtuar, etja, urinimi i shtuar, lodhja, turbullimi i shikimit, për diabetin tip 1 janë shenjat klasike, të cilat shfaqen edhe në diabetin tip 2, nëse ka kohë që nuk është diagnostikuar. Çfarë diferenca ka? Po, diferenca është se një person quhet me diabet nëse glicemia esëll në të paktën 2 mati është mbi 126, ose analiza që tregon mesatarën e sheqerit për 3 muajt e fundit që quhet hemoglobina e glukozuar është mbi 6.5. Por, organizmi jonë zakonisht i fillon shenjat kur niveli i glukozës shkon gati 2 fishi normës, mbi 180-200, që do të thotë një person që është me një glicemi 160 esëll që është diabet, nuk ka shenja, nuk ka shenja. Lërëm më pak pastaj, 120 apo 130. Patjetër, domethënë derisa shkon afër 2 fishit të normës nuk ka shenja, por ndërkohë është diabet. Ndërkohë kjo shifër është e mjaftueshme për të zhvilluar komplikacione kronike. Sa ndërgjegjësuar është popullata jonë për të bërë këto testime rutinë për të kuptuar pak? Ka një ditë ndërkombëtare të diabetit që është 14 nëntori, që është vendosur prej shumë vitesh, që nga vitet 1990, pikërisht për këtë trend të rritjes së diabetit, por ndonjëherë janë shtuar check-upet, absolutisht, është shtuar ndërgjegjësimi, po ndonjëherë për fat të keq përsëri ka një grup të popullatës që mendon se duke mos e matur nuk e kam, dhe ky është gabimi praktikisht. Dhe ndonjëherë gjejmë se personat që janë me risk më të lartë, sigurisht mbi moshën 40 vjeç, ekzistenca e obezitetit mbi peshën trupore, ekzistenca e një diabeti të shtatzanisë te femrat gjatë periudhës që kanë qenë në periudhën riprodhuese, familjarë të tjerë që janë, persona që kanë sëmundje të zemrës, persona që janë hipertensiv, femrat që kanë pasur sindromin e ovarit polikistik që tashme i kanë ndryshuar emërtimi, këta janë persona me risk. Domethënë, po patjetër, sepse ngati në 10% të personave me diabet tip 2 janë mbi peshë trupore ose obezitet. Prandaj kushtohet më shumë rëndësi tipit 2 në diagnostikim, pikërisht për këtë kohën e heshtur të mungesës së shenjave, por të mjaftueshme për të dhënë komplikacione kronike. Duket, doktoresha, sikur këtu në Shqipëri ka një epidemi të diabetit në radhët e të moshuarve. Duket sikur është praktikisht mision i pamundur të gjesh 2 në 3 apo Patjetër që duke u rritur mosha, 3 në 5, patjetër duke u rritur nëse thuhet që është 1 në 9 veta, mendohet që do shkojë drejt 1 në 8 veta në të ardhmen, po sigurisht që sa më shumë rritemi në 10 vjeçar, rritet më shumë mundësia për të pasur diabet, sepse është edhe rënja natyrale, fiziologjike e funksionit të organeve. Ti thjesht e mban në kontroll, sepse ne mund ta diagnostikojmë fare mirë diabetin dhe kjo është shumë e rëndësishme në popullat. Prandaj dhe nuk mund ta shërojmë, por mund ta kurojmë. Po pra. Dhe kurohet jashtëzakonisht shumë mirë. Domethënë, potencialet për ta kuruar shumë mirë në ditët e sotme nëse ti ke një sjellje të mirë, të rregullt në sensin ku ti respekton veten edhe je i disiplinuar për të ngrënë ato ushqime që duhen dhe jo ato që nuk duhen. Ushqyerja e shëndetshme është shumë e rëndësishme në diabet. Aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm, pikërisht, sepse jeta sedentare dhe obeziteti kanë bërë një nga shkaqet kryesore që kanë rritur këtë trend të diabetit dhe këto shifra të diabetit. Edhe se duhet ta pranojmë që nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë, por nuk është e pamundur. Patjetër që. Është, domethënë, të gjesh një orë për t'ju përkushtuar vetes tënde, për të bërë një aktivitet fizik, për të bërë një ecje me ritëm, ka njerëz që kanë traumatike të ndryshuarit stilit jetesës në sensin të hequrit dorë nga disa ushqime që i kanë konsumuar më përpara apo nga disa stile jetese. Mbase një takim me psikologun është më mirë përpara se sa të nisësh një dietë apo një jetë të re, ta them kështu. Patjetër që është e lidhur pak për të mos rënë, le të themi, tek ajo vorbulla e tundimit her pas here. Absolutisht po. Sfida e rënjes në peshë nuk është vetëm punë vullneti dhe kjo pranohet faktikisht. Në raste të veçanta që mund ta kenë këtë vështirësi, patjetër që duhet edhe ndihma e psikologut, ashtu sikurse duhet edhe ndihma e nutricionistit apo dietologut, por ushqyerja e shëndetshme i takon gjithë popullatës.
Domethënë nuk është vetëm për personat me diabet. Ne e dim që duke u rritur, madje që në fëmijëri kemi filluar që të kemi probleme me ushqyerjen. Ne edhe trendi Sheqernat e tepërta? Sheqernat e tepërta, ushqimet e procesuara, ushqimet e shpejta, jeta sedentare, domethënë në ditët e sotme dhe fëmijët dhe kur i pyet aktivitetin e kanë hiq ata që merren me sporte dhe që prindrit duhet praktikisht ti drejtojnë drejt sporteve fëmijët, bëjnë jetë fare sedentare. Po se pak sheqer më shumë do t'i marrin fëmijët, pak më ta djegin në çështë. Po të gjejnë mundësinë edhe që këta fëmijë të jenë aktiv dhe t'i drejtojnë që në vogëli drejt ushqyerjes së shëndetshme, t'ia mësojnë këto zakone të ushqyerjeve që kur janë të vegjël praktikisht. Jo, e them këtë sepse herët avon në një moment apo një tjetër ata do përballen me një ushqim të procesuar. Nuk mund të bëjmë sikur nuk i shohim disa gjëra, të paktën pranë shkollës, pranë gjimnazit, pranë sigurisht që do ketë ditë të veçanta dhe që do t'i përdorin, ne jemi koshient për këtë gjë. Por ndërkohë kaluar gjithë vetë të mirë. Do jemi koshient për këtë gjë, por ndërkohë ne duhet të bëjmë përpjekjet tona maksimale në pjesën e edukimit faktikisht se ky fëmijë dhe nëse kur të jetë 40-50 vjeç se duhet të mendojmë dhe për atë moshë, nëse s'do ketë diabet, do ketë obezitet i cili është po sëmundje e rëndësishme për organizmin tonë. Akuzohet po për sëmundje të rëndësishme obeziteti, sidomos ai abdominal në zonën e barkut praktikisht, i cili lidhet me insulinorezistencë, me sëmundje të zemrës, me sëmundje të mëlçisë, me sëmundje të veshkave. Bëhet fjalë për diagnoza të rëndësishme. Po dhe besoj që ndryshon tipologjia dhe natyra nga një person tek një tjetër, se ka shumë raste për shembull njerëzit thonë, "Ore, si ka mundësi? Unë konsumoj kaq shumë ushqime apo produkte që kanë përmbajtje sheqeri, s'kam asgjë, dikush tjetër për shembull që mund të jetë shumë i kujdesshëm, ka një dietë strikte, ai preket." Absolutisht po, por 90% mos harrojmë që 90% të personave me diabet tip 2 janë mbi peshë trupore ose obezitet. Mbi 90. Kështu që ka një 10% që mund të jenë edhe peshë normale, dhe aty futen edhe faktorë të tjerë, gjenetik, sëmundje të tjera. Kështu që prandaj dhe i kushtohet kaq shumë kësaj dhënjes informacionit për diabetin, sepse ne e kemi potencialin për ta minimizuar shfaqjen e tij apo për të vonuar ardhjen në kohë duke ndryshuar stilin ton të jetesës. Nuk e di, mund të të pyes pak për zona në vendin ton, zona rurale, zona urbane. Në ditët e sotme nuk është se... Ka apo s'ka informacion nëse mund të vihet e redi nuk mendoj që mungon informacioni, se sa ndonjëherë mungon pranimi për të shkuar dhe për të testuar. Nëse ne diagnostikojmë familjar që persona të cilët kanë familjar të rrethit të ngushtë, mami, babi, vllai, motra, dhe kur i diagnostikon dhe kanë shifra të larta të glicemisë dhe pyetja është sa kohë ke pa bërë një matje të glicemisë dhe nësot se unë thot 3-4 vjetë, kjo është neglizhencë pastaj, ose është mos dëshirë për të pranuar që dhe unë mund të kem diabet. Po ndërkohë nuk është se është shoqëruar për fat të keq dhe me ndryshim të stilit të jetesës, me duke u përpjekur që hajde të ulë obezitetin që mos të bëj diabet. Çfarë duhet të kenë parasysh këta pacientë të cilët neglizhojnë tek sëmundjet? Pra, po marr rastet më të rënda, pastaj komplikacionet më të rënda. Deri ku shkon se nuk është thjesht çështje obeziteti. Nëse ne folëm për atë vdekshmëri të diabetit në fillim fare, kryesisht ajo i atribuohet sëmundjeve kronike, që do të thotë kryesisht me sëmundje të veshkave, të zemrës, me goditjet në zemër. Po, domethënë që lidhet kryesisht me këto sëmundje. Prandaj dhe duhet që ta diagnostikojmë në kohë, mos ta neglizhojmë, personat që janë me diabet të bëjnë kontrollet periodike të mjeku, që t'i ndihmoj për të kujtuar, për të testuar për komplikacionet e mundshme kronike, në mënyrë të tillë që mos ta diagnostikojnë duke bërë një komplikacion. Me keqardhje i themi që veset duhen prerë fare pastaj, ata që kanë patjetër duke ushtuar edhe përdorimi i alkoolit, i duhanit, edhe në lidhje me këtë faktor. Por pikërisht kjo dritarja nga mungesa e shenjave deri në shfaqjen e shenjave të diabetit, mos të harrojmë që mund të na japi komplikacione kronike. Prandaj dhe ka rëndësi nuk një herë në 3 muaj, një herë në 6 muaj, një matje glicemia është gjëja më e thjeshtë që mund të bëjmë, thjesht për të ditur e kemi apo nuk e kemi. Sidomos grupet në risk duhet të jenë akoma dhe më shumë në kontroll krahasuar me popullatën tjetër të përgjithshme, por kjo vlen për gjithë popullatën. Këshilla juaj më e mirë për personat e prekur nga diabeti edhe i tipit 1 edhe i tipit 2? Këshilla më e mirë është mos të humbasin kontaktet me mjekun. Nëse ne duam që t'i parandalojmë komplikacionet kronike, kjo bëhet vetëm duke shkuar në mënyrë frekuente te mjeku endokrinolog. Në ditët e sotme terapit kanë ndryshuar, protokollet e trajtimit kanë ndryshuar, ne kemi shumë potencial për t'i mundësuar që këto komplikacione të shfaqen sa më larg
apo kur janë prezente, të minimizojmë sa më shumë efektet në organizmin tonë. Kështu që për ata që janë me diabet, pasja e glukometrit apo afërsia me laboratorit nuk do të thotë që nuk duhet shkoj tek mjeku. Është mjeku që merr vendimin kur duhet kontrolloj për komplikacionet kronike. Është mjeku që merr vendimin kur është koha për të ndryshuar terapinë që jemi. Terapia nuk është e thënë që është kjo dhe do ngelet kjo në vazhdimsi. Protokollet e mjekimit ndryshojnë, medikamentet sa po vinë edhe kemi më shumë mundësira për të trajtuar diabetin dhe komplikacionet e tij, kështu që kjo grup popullate mos të mjaftohet me thjesht një matje glicemie në shtëpi, por mos të harroj mjekun endokrinolog që do ta ndjeki. Dhe personat e tjerë që nuk kanë diabet ose që nuk e din diabet, mos të neglizhojnë bërjen e një marrje, një glicemie të thjeshtë. Kontakti me mjekun shumë i rëndësishëm, se mjeku njeh dhe historikun e sëmundshmërisë të personit dhe ndoshta e di më mirë ndonjëherë se çfarë duhet. Jo ndonjëherë, po e di gjithmonë më mirë. Bën edhe vlerësimin klinik, ka shumë gjëra që ti nuk i kupton dot ndërmjet një telefoni dhe një bilanci analize që të dërgojnë pacientët, por e shef me sy, e prek me dorë për të kuptuar çfarë ka. Doktoresh Blertina, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi që të kishim dhe nisim javën me ju sot, me këshillat e juaja. Të ftoj të qëndrosh siç je, ndërsa ne presim edhe Jorgo Pullën vi pas pak, ndërsa ora shkon 7:30 minuta, koha për të parë horoskopin. Çfarë thonë yjet për shenjat tonë?